mirëmbajtje. Unë jam Ilir Pruthi, jemi me Marketingaholics episodi 4. Sot kemi në studio të ftuar zotri Denis Gafuri, është trajner supermarkës dhe ndërmarrës që merret me self improvement edhe me self motivation për shitje edhe për biznes. Mirë se erdhe zotri Denis. Mirë se jeta. Ilir, faleminderit shumë për ftesën, ju përgjigjë për punën që bëni. Faleminderit. Faleminderit. Okay, a mundeni me fillu pak më na tregu diçka për fillimin e karrierës juaj. Që sa jeni, që sa merrni me biznes edhe kur keni fillu, do me thonë, në përgjithësi, edhe kur keni kalu në këtë fushën që jeni tani. Okej. Okay. Biznesi në hapat e partë, biznesi që kom marrë është kur kem ndërtu një biznes familjar me prindët e mi edhe me dy vëllezërit e mi. Kem fillu me autopjesë. Realisht pra kësena ka qenë në aspektin e shitjes që kem punu është që bashkë me vëllezërit e mirë kemi pas tërë kohën dëshirë me fitu vetë pa pare, mos mi ngarku se ti marë parasysh që dy prindi kom edukatori, unë profesora, e atërë në atë kohë drogat nuk kanë qenë qash të mira, e kemi mendu me fitu vetë në adinore të tonë, kemi donë pazuar, kemi marë prej temperime, prej top tangjive që të shëmë, edhe kemi shqit me shumit, po. Kem shit me atë peshoren e shpis me kjese, kështu që ato hapat e partë bërët biznes e kem bo, ma dhe baba me mjeti pa punë, okay. Përshka këtër sistemi sërbis që kem me strojkit, që ka qene një shtatorit, më zga bofsha. Në regjimi Miloševićit, apo që fillon? Po, në regjimi Miloševićit, që fillon me strengus, edhe ma dhe spatëm zhjide tjetër, baba në ftoj një mikë së rejë pësili është, e kështë e në mikë fëminis, hajde rypa ka tje, puna, ja dha ndërkohëm një sasit malet, e më merej me autokosmetikë, autodekorime. Okay. Edhe kërë u këthim pas një hajë, po vjen plop të malet, që kjo biznis janë i rritë, së mu i milion rrugë, të është me egzistu, fillum nga ta gjështë, kem qenë edhe atërë lider në këtë punë, edhe fillestuar në këtë punë, e njësëm filloj shkaj mirë, disa vjetë punu, ma ndim pas asena. E kryva fakultetin, ashtu ne për shpia, ne për... Po, shpia privata. Po, shpia privata, privat, ashtu ka qenë shumë sviduse, në të kërkohen me frikë, policia, në bestisken. Dhe ma ndej, realisht ato e kam njën gjyës, dhe mbas luftës, u ka për me biznes tonë, e zhvillun këtë punën që e patëm. Edhe pas luftës, gjatë zhvillimit prapë, njëri e vazhdova këtë pjesën e fakultetit, thashtë se më stalojnë gjysë, filloj mirë puna me këtë biznesi familjar, ndërko të marë parasysh që kisha miqtë dhe shokë këta familjen dhe voli, blerimin e kisha miqtë, mikë, dhe apo vjenë nga bashkan gjitë pak me nga se po rritet firma, po nga vjen njës që jonë me kry punë, atër u angazhova dhe ta ta një, kam qenë drejtor komercial një në pëjtë departamenteve të tëre, kem zhvillu ma dhe prej aty të kam kalu në Dugagjini, shopi kombinazhu pikat e Dugagjini shopit në pej, një free shop, i kem organizu fiskalizimin e regionit PES, Deçanit, Klinës dhe Istogut, ka pas shumë aktivitete, më ndojim partneritet me vlaun e Dardanit pronari qish, Dugagjini Shopit, vazhdum e kryum një firmë tre, Smart Online, ka qenë kompania par, e cila është merë me shqitjet online të materiale dhe përzyre, ka qenë e blem një know-how për një kompanisë amerikane që da punan në Bugari, dhe ishte shumë sfiduse, ka qenë, ju të komë shumë vizet fështira për këse komë investu shumë to, jemi shumë në obligime edhe me funitorë edhe me shtetë, po nuk jom dorëzu në asë një moment, që ka qenë kjo që avlen me përmenë to që nuk mu shumë thjeshtë për kunder energjisë shumë që jepshëm ka 12, 13, 14 orë kem punu prej mëngjezit, u thonë Prishtinë që do mëngjezë 6, në ngritu, këtho në 6, 7, 8, mramje, u nuk ishë rezultat, gjithë më bëjshë në dhe prejnë, lejet punë,
Adin hindi kam punë edhe ma ndhej këtë krynë obligime që aki, përsh unë e besesha nëse gjedikon që ka mundësi me investu edhe me zhvillu biznisin, mui me adalë shumë letë, po t'ju falenderoj Zotit edhe për kushtimit edhe mës dorëzimit, që ato një partneri cili investoj, edhe jo vetëm që ato që i kem premtu, shqitjen 100% që i kem realizu, po i kem gri shqitjen 378%, i kem gri shqitjen, firma funksionon sot asaj ditës shumë mirë, edhe gjatë saj periude që ka qenë shumë e vështirë për mua dhe për familjen time, sërë që i shkojshë në shpi, përgatit që para së me një shpi disponimin, je, ne se kam bo ma mirë, prind, që shkallohet, jo jam nona, gruja, baba, që jetojnë me mu, edhe fëmijët, unë mirë shumë, mirë kam bo, po shishin që ka shumë angazhim, po nuk ka rezultat, s'po vjen, adin, se në të kofizim, po pare s'ka, kretë që a kisha vish, unë dhe shavish rogat me mi pagu. Edhe, që ka mandej, po gjatë kësaj kohës, ton kohës, që ka vlerë me përmend, që asaj si kutoha atë të shtirë që ata thëmë të shenë le, punë e gjedika, të shë jo, të shë se mujë mja dollë. Kom investu në vetë përmisimin të emi, kom studiu kompanit dhe njërës ma sukses shën botë, me qëllim që vetë me dollë për situatë të shqirë në cërën kam qenë, edhe e dyta, ato qimë se ma ndajemi ndo me tjertë. Edhe të morë për asysh, si po di, gjithë më ka thirë, më ka ngrejë thirat, ndërsta print edukatori kom posë, edhe gjyshit në dy palët, edhe ka nona dhe ka baba, kanë morë me tërkti, kështu që edukimi dhe tërktia, biznisi, një farmiksi që më ka lidhë me këtë pjesën e shqitjes, biznisit, edhe me nda vlera. Kom investu shumë, po ja ka vlerë shumë, dhe që kemë ma mira është që në knoqë, në përmbushë, që ma dhe që këtu senet që pi ndoje me njerës, po kanë sukses ata, pi implementojnë edhe po kanë shumë rezultat, po shumë pi ashojnare. Edhe më shkruj rjetët sociale vazhdimisht, falim dhe, falim dërruan, adin, po, ka pëllot asi që në vinë drejnim, më shim për film, po më dojë, vish, jingë, në dërnë, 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 Qysh është prit, do të ju me si trainer, trainimet i keni si, si profesion për ditëshëm. Exact. Kur keni fillu, do më donë kur keni bo që transicionin prej biznesi që keni pas, pas që keni fillu me studiu njerës, me bo pak self-improvement, vetë përmirësim, edhe me njës me ligjerut njëtën, do më thonë me këshur me ju ndimu tjerve. Kur ke fillu, qysh u konë hyrja në treg, ose që shukon hyrja, filime, që e po më interesën që e pjesa, që është kam prit njerës? Që e parë, se anë që këmë fillu me praktiku, ka qenë se stafi jemë, përzem, të ndukajin, përzem, ndukajin, shopim, mbledhë shka stafin, edhe të në kohë, një mbledhë, po edukim ka qenë. Organizohet shka team building, meri rrugo me shu, kur s'kam po asë rras ma heret. Mi të regu rëndësine punës në ekip, në rëndësine e angazhimit maksimal në punë, si përfitojnë ata ma sporti, se ndjen mirë që në rahat me punën që e bojnë, nuk i vjen asë kush mi thonë që o desh në bodo këto, se edin që ka mu matë mire mëshme, edhe mandej fiton firma, kur ka firma tyra, atërë ka mundësi me nda bonusë, ka mundësi me rritroga, gjonat logikshme, po stafi e me dhe take for granted. Atë në hajtë se mirë, kolla e ka firma. Po, edhe kur janë zonë me përdiqëmëri me sana day to day, s'ju smenojnë për ma big picture kësana. Exactly, ma ndoj përveç sa sana që nëse na ndërtojmë një mindset të angazhimi gjithë dhe maksimal punë, fiton edhe klienti. Shërbim super të mirë edhe produkt super të mirë. Shtu që kur kush nuk hupë nëse to na bujmë maksimumin. Kjo po marë parasysh, edhe në firma funksionan edhe në shtetë. Po, unë e që ka e shonë një mangësi, që të edukimit në familjen start, fëmijët edukojnë, mos për punu, mos më angazhu shumë, jetë ju punu të filoni, mos për lëllë shumë, sështë e otja. Të mirë maj madhër që që në shumë stresona, kur nona edukon fëmijën, thot tje qika pronarit, tje djali pronarit, mos për lëllë shumë ti. Ti me fjallë të e se ka tonë fëmijën. E merë në qafë, ma dhe jo s'po punon, jo po jenë rrugëve të shia. Mande, që ka me prit për atina, kur ti vetë me dur të uja e ki marë poshtë. Kur i bëjshë... Po, falë, vazhda. Kur i bëjshë këto, dhe me thonë, kur fillë, kur pas ke fillu mi përdorë këto strategjit e këto senet team building e kej që i ke bo me ndukazine, me staff, a tishin ata
Qa je të bu, a e dishin që është, a ju kalëzë ishë direkt që është, a ishë ma shumë si eksperimenti në nënhije të mësë qëllë? Realisht, kom pas, normal, si se të në punë, ka ju pas, ju nësë po thëmë, pengesa, po hezitime, që kjo bos, u se në rinë, ma din, mindseti është, shko puno, kryu, shka po donë, kjo me lu po lunë lojna, se ato tim vildi ki bëhet në përmet lojve. Mi në tërgjithsu, sa është rëndësishme, bashkëpunimi për me mujtë më rrëzë me marrë në rezultat caktumë. Kur e shëshim më ndëjnë fund, që ka ndohë, wow, atë po përna i gore, ka pas njërës një me që... Se marrë në sërëzështë. Me ndojë që i dinë shumë, jo në me ndëjë mëlaj, jo kom eksperiencë. Ti e më nga ndërë mu, që zivarë. Unë e bile, bile, edhe tash, kur e njësi trajnime tonë konë flasë për rezultatet e mija që kom bodhe i tash. Komplet, në start e filloj me arritet e mija që po, dhe në fond, ju thomë, që të rëgohë këto për me emulla vëdu, edhe pëse kjo njëri për mentore që kom kryesore, është Gran Cardone, a i thotë nëse e folët vërtete, nuk është lavdo, nuk është që po lavdohër, ti po të rëgohën diçka. Apo pëtan, edhe nuk po të rëgohë këto për mu lavdu, po mi të rëgohë që kur që s'kom bote i tash, që akome bote tash në basë, kjo vlenë dhe përse të sen për neve, që ato që kem bote i tash, është të okej. Kjo veç fillim, ja? Kjo veç fillim. Zda ditë mund e me bo ma shumë, e ma mirë, ma se... Kërja nisti me mendu që ashtu, wow, thush, come on. Kjo i qëtë na u të krejt ata që i thënë që unë kom be eksperiencë, unë punej në kompani që 10 vjetë, 15 vjetë, i kanë komplekset e vetë, zdojnë mu përmisu, zdojnë mu angazhu maksimalisht, edhe që kjo i sakatos e ta vetë ma sporti, ma ndi i sakatos kolektivët së të tjo. Ma ndi e biznisi, edhe kre koka efekt katastrofal. Për biznesin. E këto, qysh, unë të ashtë të pa folë heq, unë përdi që pas ka pas sukses, tek që e ke marrë këtë punë në trajnimeve dhe e ke që unë një hapë banal. A, e kom fjallin për konventat. Po. Qka, qa punë aty në, a i organizon këtu, a jashtë? Po. Këto konventa i kom organizon frumëzup normal prej trajnime që kom djekë, ja është në Amerikë që kam qenë, kom po atë energjin në konvent në Miami që kam qenë, është konferenca, Tenax Growth Conference, me 3 ditë më rëndë, energjia prej në mëngjes dhe mërami që është intenziv, s'ko asë poshë një orë pushim është. Edhe ta njën krejt, prej këtë krejt botës vina tja me morë, me mësu, ajo energjia, entuziasme të njëzë, është i marniqëm është. I që ato kom pas dëshirë me prukë të tena, me ftu falës të ndryshëm, kem organizu konventën e parë, 2018 që ka qenë, kem pas spiker, dhe me tani kem pas spiker për i Kamosit, ty fillu për Indis, Izrael, Amerikës, Kanad, Britanitë Madhe, Francë, Gjermani, Zvicrë, Slovenia, Austrië, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Turqi, gjithë me që me ndovë vlera, ka trener që kem ftu, kem pas si për marë sukseshëm, profesionisë sukseshëm, veç me ndovë lera me motivu njërë që, hej, alo, si kem mundësi me bo ma mirë, kem mundësi me bo ma shumë. A zgodë kjo veç një dita, a ki shumë ditë orë? Kem fillu me një ditë, ma dhe kem vazhdu me dy ditë, e tash po planifikoj me rritë edhe në tri ditë, po të na sëmsu me mbaj dy ditë për doket shumë, edhe po ata njërës që dojnë me mësu, ata që dojnë me më zhvillu, ata nuk i kanë ndjenjen e kohës se qa shpejt kalon koha, qa se materialet mirë merë, që është e arzakonisht... Janë si shpuza, me thithë informata dhe një javë moja këtë së problem. Atë në qysh, është të mindseti, pra po këthemi të mindseti. Dhe ju lusë ata kompanitë se të vinë me marë pjesë, të lutën vetëm që ata që i dojnë ju, me mësu, ju, mos për bjerë ata që i dojnë veç me thonë që he, ose mi shumë me zarë, ata që dojnë me mësu, leturnojnë mirë, mos mi qënë njerës që asë, po, s'ka problem, po, edhe firma të njënë shumë të vedishme tash për vlerën të në impactin cilë të kanë biznes dhe performance njerësve, dhe gjithdo të vjetë, pesojmë, jo vetëm që vinë për sëjtë, po vinë tonë konë firma treja, që kam ka pëllqy ma shumë të një që mirë konventën e parë që kemë organizu ka qenë me titullin Konventa për menagjera të shqitjes dhe marketingut. Okej.
Okay, ideja ka qenë mi ftu CEO-t, mi pronarë të kompanive, agentat e shitjes, agentat e marketingut, krejtë ku jënë direkt lidhëm shitje. Adem që ka procesin shitjes edhe marketingut lidhëm. Edhe, shka ka ndonë një që e bukur, kanë orë njës që s'kanë lidhje direkte me shitje. Kanë orë mjek, kanë orë arhitekte, kanë orë administratës, artista. Si mizafer, dhe më pjesmars njës me një apër që dhe me mësu. Për njerëz të suksesshëm, për trajnerë të suksesshëm, që mund ka bëma dhe vitin tjetër kom hek ato, shekom limitin menaxher shitjes edhe marketingu, po vetëm sukses është qëllimit. Gjitha ata që e kanë qëllim për me pas sukses, për me mësu për njerëz për eksperiencë atë në, është të hapun edhe çdo ditë kanë orë invalid kohë me mësu, ajo, kohë një vajzë, ta ka mundësi, unë jam invalid e më pomër, dhe fri biletë, veç ade. Po. Ku me marë, me pas ma shumë njerës se duhet mu frimësu për me përfumu. Në komunë për në kje. Në komunë për në kje dhe për vetur na. A ka pjesë marës vështë Kosovës aty? A jen... Po vinë. A janë edhe tjë është? Ndërkomtar, kresyrt kem ndërkomtar. Ideja është që me mendo, vlera ndërkomtar, se na mendojmë që problemet se të ne kemi këtu, jonë vetëm të na ndodhe, po gjithë ka është njëhet, veshë një anësa në dushën, tje edhe një thonë në Amerikë, po. Edhe di që shumë sende i kemë përbashta shumë njëhet, veshë një anësa, diçka atje ma letë, diçka atje ma fështirë, diçka njëhet, si kurse po. Këto, veshë një anësa, problemet i kemë njërës, jem njërës, njërës dhe pjohë. Në fëtë, kështu që i fëtoj falsat prej ashtit me ma pjesë, edhe me ndo eksperiencat, ndërsa pjesë marësit janë kryesisht janë shqiptarë, cilët janë Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, ka që janë në diaspor, po. Janë kanë marë pjesë online prej Kanadës, prej Amerikës, prej Evropës. E pas ka edhe verzionën online, dhe më thonë të nga, po? Po, gjithë, të përgjëmë. Në vitin e parë ka qenë vesh live, vitin e dytë, 2019, prap ka qenë live, oko në extra event, super i fort. Ma ndi të retin përshkak pandemis, në oka, s'kom deshtë mungu brandin. E kom organizu vetëm online, virtual ka qenë, është eventi parë virtual që është organizu, edhe ka kalu super mirë, mande si vjetë që kem organizu të katërtin, me 23 tërë ka qenë kombinum, edhe live, edhe virtual, ka pas pjesëmarje, edhe online, edhe virtual, edhe njëtë ka qenë, edhe falset që kanë marë pjesë live, edhe pjesëmarset live edhe virtual, këtu që koni mikë shumë i mirë, këtu që pjo mundësua dy opcionat njëzve me përzvjellë, shumë mirë. Edhe mas të i prej soj, një libër në që e ke botu? Po, libri, që në kom botu, kom një më autoriat i libri, është suksesin jetë, suksesin shqitje, suksesin jetë. Okay. E cilë është i lidhëm që nëse ti jaftë për me shqitë, ose në jaftë në punën të cilën e krynë, kime që një suksesin jetë. Tërë kohën të YouTube, bazu në eksperiencës që kom pas, nuk kom pas sukses në punë, kam vujtu në, kam vujtë familje. Po, bardë dhe. Po, kretë bardë. Ka njëre, a me ndojë, qështë po me ndojë, ti kretë pishet punën para për familjes. Po, punë, nëse ti se i mirë në punën, të arrojë familjes, mundë në pas. Familje o përgjësi. Qështë është? Nuk ka veçat po marë tona, po bëjë fëmije, po dushmi në bëjët e mirë hitë. Të dhe me në një fasë që të organizume. Një fasë, shumë e sakte, që të seke. Edhe, badjoa ka njerë thashë angazhosh, po nuk ka, po ndashta nuk den qysh, po kështu që jonë sushurët mundësit, edhe në trajnime të seki, që jem ty jetu në kohën matë mirë, njësërim njerëzimit, të kush mundë dhe mësë pajdu. Ma paqësorën. Ma paqësorën, dhe matë mirën, për me duku, ja tash mundë është me mësu. Veç adon. Veç adon, adon libra, apo adon seminar, adon trajnime, apo adon internet, adon YouTube, krej që ka durësh, adon, it's up to you. Do më koni mirë, mëson, zhvillosh, në bon informatat janë. Janë. Të gatshme dhe available, veç, apo adon ti. Apo adon ti. Për me dash me mësu, sidomos në kohën, kur e keni kry ju fakultetin, ose kur e keni njës atër para luftës, kur ke dash me mësu, s'ke pas mas pari libra, edhe me pas libra, s'ke pas objekt. Ku po da me mësu? Nga të shpëretit, ku janë kejtë familja, të bëllaf, të këshyrë lajme të senet, krizat? Na, me ta lidhë me atë situatën në gjimnazë, kërë kemë kry, na s'kem pas libra me ta lidhë me ato. Neve diktum, na, që është shumë shpet, na diktoj e shumë, sa që më shumë e kuptu që a kemë shru. Po. E ta është dëshëmë, të ju duhe me dalë me marë notë për ato. Ka njerë, asë kuptimin që a ki shru vetë, se që është shpet, edhe sistemi edukimit
lip më ndryshu shumë. Edhe atër ka pas shumë nevoj për më ndryshu. Edhe tash ka nevoj për reforma. Edhe qasja dhe mënyra komunikimit me studenta. Zumë ku më përgjeshme, më shumë vlera, më shumë prakticitet, jo teori. Qashtu? Përthjeshta, sa dhe tjeta që kuptohen, po, ne më punë të obligun, lo, ja kemi mësu për këti libri të jasë ka tjetër. Po, në ti mësuaj për në libri të shka tjetër, ose ti nëzirë kreativitet, për di shka që eksperiencë, shkaj ra, me një ra, në përprovimit. Po? Apo të në qa që më punë, të limitum, të obligun, veç ato qka, qatë libër, shta ka ja profesori, o të shka tjetër. Ndogu t'alo që ashtu ja bojnë... Kodo, që alo, për fatë kësë është kalo. Vesh livrin të emë, so? Vesh livrin të emë, për këtina edhe kime mësu, ndash me kalu. It's nonsense. Bash. Shumë ndrysh është sistemi edukativ për veneve tjera. Gjonat, po, ato që e bisedu me dhe pak më herët, me lirë, që gjonat shumë për evoluem, shumë se, ato që i ki dit, ti dje, nuk flirem, sa të në dashta. Qështu është? Letë e thëmë ti, nëse ka qenë një, pezojmë një student, ka qenë maj mirë në lami tina, mjek, arhitekt, IT, whatever, maj mirë t'ka kërë kretë para faktit. Nëse IT, pi thashtë të nëjo maj mirë në botë, që thashtë, dhe zdo më investu më për mesim. Qëka ndohë më të poshtë? Ju, të poshtë. Pse, zdo minutë për ndrojnë, letështë mjekësi, metodat pjekësimi, mjekimit, pajisi, vegla, barë në treja, zdo të pëndushon, në IT njëtë, në teknologi njëtë, në arhitektur, çdo industri po ka ndryshime, tash ti më mbledh mallaj, jam stafi i fortë, komfort zone, shkoj te poshtë. Çfarë është? Libri, po më intereson, është i parë, s'kum një shqiptar që shkruan për shitje. Po më pëlqen kjo që e the që kur je mirë shitje je në familje. Sigurisht që shyrni në mënyrë, aty jetu shit produkte ose shërbime, këtu jetu shit ide. Tash për më të kuptuar njerëz duhet më ditë me fol për diçka. Në ditë me shqit një sen që po do me thonë, po do me bo, po do me mri, si familje, si ekip, si departement, si qka do, si më punë, si do me thonë, struktura e njëjtë, emra ndryshe, ndjenja të gjenja ndryshe për se cilën, po qysh u prit, libre, njerës, qysh... Arsyja ma sporti pse kom, e kom shkru librin, është ideja ishte, se cilën të rejnjem, unë e kom një aktivitet ku flasë për vendosjet objektiva, qëllimin dhe njetë. Edhe e ma dinë, tash ata sola pjesë marë sesion aty, e marë një libër, për para ma shra librat e trajnerve që të komësu në për të ne. Brian Tracy, Philip Kotleri, e këtë shumë, po Brian Tracy ka qenë i preferun jam, edhe të shra kush do me marë këtë libër, kush do me pas këtë libër. Ata tanë, të në kanë që me pas të libër, me mësu, ata kush do me vepru. Dhe një unë i qohet edhe vepranë. Po të shakë, i ka dore, të shumë pje e për libërën, diku i të hujë, përse për bëjmë në temin. Edhe ku një mullë, i kom shku libërën temë, bas një rrjetë që i kom marë, bas pësikën që i kom pas, i kom vendosë kretë në libër, i kom ratu. Oshtë libëri i parë, po më ndoj në Kosovë që ka shku dikush për shqitje, një gjatë që është të ranë zakonshme për secën kompani. Po marë për asu që farë punë e ti jetë ju shqitë. Ti jetë ju shqitë masporti vetën, ma ndë jetë ju shqitë produktën së shërbimin që e bonë. Ose firmen. Njëjtë është lidhme edhe me këtë pjesën fëmijëve për para. Në kanë rejë, në kanë qëka abdek, po bëndaj nuk është qirë shumë, po kanë janë, në kanë abdek për me nabind, për me kry një punë, se me mësu, se me asë. Tash, së mundër, tash të shmullë me bind, me negocu me fëmijën, me tregu që ka mirë, që ka së mirë. Ka ndryshu gjonat, grunë, të shme bind, mëse do me marë diçka, me bind, me negocu, përse të nësend, krejtë o pjesë negociata, me shiti denë të ndët, i me bind një në matë mitë mëshme, dhe për me arrit një qëllim të caktum. Dikush të të përshkojmë të rajnjem, është pjesën e shqitës në me marë, jo, për ka dole, tash, e këta tjertë, jo, këta e në depojista, këta e në administrat ka dole, a është procesë o kjo shqitës, a e dinë që kompania varët për shqitës, po nëse a i depojista nuk e krymë punës i duhet, nëse se e merë punën me përgjësi, nëse se pregatit malin që o prosit, a pësën shqitja po, nëse këto qikat që, nëse djenë të thatë, mërën administratë, nuk mërën mirë me kujdes, me porosina, me porosit malit, porosina klientave, nëse nuk i procesojnë mirë fakturat, nëse nuk komunikojnë mirë me klientin, a ka me dështu shqitja, po, atër të ndër mu kom pjesë, të ndër me kryu qatë mindsetit që të ndër mu angazhri për me pasë në rezultat. A pi bjen kjo që edhe pisedu ma herët që
trajnimet nuk janë veç për ose fakt një kompani nuk mund me pas veç marketingu në zhvillum pa e pas edhe stafin e përgatitur. Sakt. Një sen që kjo po ndërlidhet me ato që po do të ndërlidhet me ato që përmendë është kompanitë investojnë pesë në marketing. Mhm. Edhe vjen bon marketing me 1000 euro, 100 mijë euro kur vjen stafi sot i përgatitur. Nuk janë ata ambasador të kompanisë, nuk janë supermena, super gocat e firmës, si i thamone. Nuk dimi prezentu, nuk e njohin produktin mirë. Se njohin ofertën, zinë asha. Se njohin ofertën, zinë asha me shqit. Se sënë përgatitu. Kreta i marketin, vjen klienti, po këntë reklam. I njohin nuk vjen asë njerë. Njëtë është edhe kur në pëzër nëse ti më bojnë trajnum, edhe nuk ke bo marketing. Bëtë jove të trajnoj nëse nuk ke bo marketing mirë. Nëse nuk i kiftu. Këto e në ngusht lidhë me marketingu dhe shqitja janë. Njëna me tjetërën, një sinergji që du të më bo, për me shty njëna me proces tjetërën, edhe për me pas rezultat du. Mirë ti që pëtë në këto sene? Në i divë, përvojës. Po, të në këto sene, të në këto arritje që i ke bo, dhe me thonë, liber, konvejnë, ta trajnime. A ke bo në e farë ekipi për mikri këto punë? Po, gjithësësi. Dhe me thonë, ekipi ma mërmenja që për cilin këto që pëthuti, dhe me thonë, edin edhe produktin? Gjithësësi. Edhe mas nej, për marketing janë të gatshëm. Gjithësësi, se po ekip nuk mund me funksionu asë kush. Qyshë, që kështë thonë që është kanali ma efikas për juve i marketingut? Për thonë, qyshë di njerës, qka ke poti që është të dhejëz mas shumë ti për ka marketingu? Qyshë marrin vesh njerës për juve, për punën që e bëni, për konventat, për... Okej, okay, fokusi kryesor që kam për mu që në funksionat, ta është varet për biznisit, po për mu në për të rëgaj direkt, është marketingu që një kom po me digital. Okej. Okej, okay. Okay. Kretë fushat e marketingit jonë që dutë asuna, se cila e ka vlerën e vetë, e ka target grupin e vetë, ko që ka asunan, televizion e ka tjetër, ka vlerën target grupin vare që ka shetë. Po. Marketingu digital, për zëmë rjetet sociale, ka efektin e vetë. Cilën do në me migrohet, cilën target grupe e ki, qëfar interesime ka, qëfar audiencë, po do me targetu. Yes. Ma ndaj një sen tjetër të kipjesa e marketing digital, është edhe të kipjesa e portalit, ku do me reklamu, ku do me postu, sa do me nda vler. Po. Ku do me nda, si brend ti, nuk mund është me shu, të lifar portalit që dje ka dal. Po. Dikush që është i besushëm që mërët me lakuri që hone me sende, që vesh me bo numra aty. Po. Kur do me komuniku, e bën pesëm, e shkruan artikuj çart një portal, që një është i besueshëm, që njerëzit duan të shikojnë imazh, shikojnë kredibilitet, që njerëzit besojnë, do ti tash një artikull kur shkruan për mendimin e asaj shitje ose leadership ose çka do të thosë, ti duhet të pozicionuhet çaj më i miri. Po. Shikoj vlera, shikoj. Po tan, një të është unë besoj në fuqimisht edhe në televizor, duhet më shuat ina që ka vlerë, që njerëzit e pëlqejnë, që e dojnë edhe për me pas rezultat, nuk dhe me thonë vëllat që pas ka numra pëzëm portali, vizita, edhe krep, kur shkina aty në randa Allah me ki. Po. Dhe ti që ti po bjen qatë nivelli, unë që është të mendoj edhe... E pirjedeve sociale, më falë që në tërpreja, pirjedeve sociale, cilën mas shumë ti e keni përdoru, se cila ju do këtë që është ma... që mundi ju ofron, dhe me thonë, audiencën e duhur me depërtu dherit e ta. Unë kryesisht e përdori ma shumë të Facebook-un, Instagram-in edhe LinkedIn-in. Me këto triat jo, i kem. Okay. Qka do që postojmë në triat, shpërndohet me njëra. Mm-hmm. Asë njënë, serëm, në asë një postim nuk përmë më shpërndohet këto triat. Të tjera nuk i përdorim, po më ndelë, nuk ka shumë. Unë nuk janë njerës të që duhen. Po më ndelë, njerës të duhen edhe njerës nuk ka shumë trend. Të na, përzem, se po të emre Twitteri, përsem në Amerikë është interesant. TikTok, Snapchat. Unë TikTok se përdori, realisht. Dërsa duhet me fillu me bërë, se shko shumë. Sa sërë një rrëtë. Po, kështu që në përfilim qëto triat i kem. Na përdorim TikTokën, por do të për klient që duhet mu lidhë, se është si medium që konektohem, do më thotë me
klienta potencial të në. Edhe na ka ra këtë teknologjit mi përdor. Një që s'kemi njës hala mi përdor, po dul për modës ke Clubhouse, është vish rrjet social, po vish me zo, do me thonë me audio. Po me TikTok është shumë interesant se për qudi, për një rrjet që nuk është shumë serios, nuk merës shumë seriosisht, shumë mund është me mold, që me thonë, okay. Veprimtarin, aksionet, ose që atë që e ndërmerë në to, për me materializu. Është, të kisha sugjeru me këshyrë, që ka mund është me bo, si do më zëzëki për mbajtje të gjatë, edhe dënë me ndonë pjesë vogla, atër që ka lejohet aty është do më thonë e posën, ja, për mas një tjertë mujnë veç zonin tënë me përdorë, e tani dalin bojnë vetë, kishë për folin qatë pjesë. Që po bojnë ajgare me punën. Po, në fakt, janë tu ta dhonat efektin viral marketing, dhe me thonë, janë tu të shty që me sound bites, ti me ditë njështë për ty, qysh nuk e dija jeni të njoftum në jashtë, dhe me thonë është ai Jordan Peterson që... Po, ai me sound bites është njëri mahat me to, njështë, vishë, dhe me thonë, vishë, një fjali ti, shkojnë e bojnë madhe dhe mas nej tu e po ato të se qa është. Në njëtë në sende këmë pas eksperiencë me djali me këto. I shumë një të ty dalë me vozit tash biset, babe, birë, ma vetë, edhe tash po më të regon kë i se pa të anin Fast and Furious Vin Diesel. Babë tha që thotë që ka po bëjnë ajgare me këtë thënjën e tina që i përdore, we are family, të është të i bo komikja ato, të është anë i mirë për vopë, që po do këtë, apo është mirë kjo, të është unë në aspektin tem që shpesho. Tha, po mirë dhe sa fani, tha po bëjnë ajgare, të është mirë kjo, kush po bëjnë ajgare me këtë, të është në aspektin tem, për po thonë përsho. Tha, s'po gjithë, po kjo është kërkush, vizim, të është në aspektin tem. Wing Diesel është alamet njeri. Po. Vopëton, a i ka është producent, është... Aktor është. Ka bërë ndryshime, aktor, edhe për e edhe ton kohën, e We Are Family, që një sen që për ndërgjëtëson njerës, me bashkëpunu shokët, me ndimu njoj tjetë shokës, shokës, mos milion situatë atë fështira, si të na bagi ka o liga situata, ton, për shetë ty në situatë fështirë, këthen shpinën, kështë nuk po shetë dhe jetës. Po. Kjo po në një mënyrë, po ndërgjëtëson njerës. Po. Tash më ardhë dikush nobody, më ardhë me nëllësu atë punën që e bon, me miliona që bon qarkullim, artistat forta, sende, jo se këmë kuptu në ato ashtu, atë një njësi pak me më ardhë që janë të më ndryshe, po ka efektin e vetë që unë mendoj që qitoj bojnë vetë në atë kuptimin që angazhojnë kompani kur del një film sidomos ose rreth daljes apo masi që të fillon më shfaqen për kinema e bojnë që të sanë që gjenë diçka për me botë madhe edhe të se një për shumë ka njërë se njojnë heç Vin Diesel as Fast and Furious nuk e kam po aty nën epizoda nën filma një më bo më qatë franqiz kërkush nuk s'ka një sen për të, po me që si par metoda më nëmë ju i njerëzve. Është marketing i mirë, është kështu shumë i... Duhet me fillu me apliku. është shumë i fillu, i mirë i shkon. A mu shumë ka lëzu që apëta mërmene për podcast, për këtë podcastin ton, që apët do këtë dhe rishtash? Podcast, ja zakonisht i mirë, po më ndoj, iniciativë shumë e mirë, me ftu njerëz, me ndoa vlera, me njërës tjerë me audiencë, se ka dikush do shta pritër më ardër, po une gjemi gërë shumë për mendalë, i përgzela ata që po vinë, dhe ata tjertë, kur të në qef tani, është mirë me ardë me mendo vlera, se njërës ka nevoj. Po. Një ka nevoj mu shpërqendru prej gjonave të kota, që upin ko me politike, që s'ka ndikim kur gjosë mundë më ndryshu, debote, se ndë po lidi, po me mësu diçka të cilën me sigurit që ka ma praktike, gjonat të cilët mundet më ndihmu një jetë, një këshill, një mundet më ndihmu jetën, një dikujna. Po, a të ka shku ty menja me pas në i podcast, o në i kina një? Po, realisht, unë e kom fillu një podcast, po më ndihë ro pandemija e lartë së pak si në gjysë, është podcast i sukses e shëllimit, ku kom fëtu edhe fëtojmë rëzakonisht një sukseshëm, biznesëve, industrive ndryshme, profesionove ndryshme,
Dë vendit a dë qashtu? Vendit. Dë vendit. Dë vendit. Ma mirë me kona auto këta në këtë ras. Edhe ideja është që mi frimzu njerës. Mm-hmm. Tanë mendojnë që këtu nuk bëhet. Këtu s'ka mundësi me bëhë kurse. Ove është duhet me dalë jashtë, duhet me bëhë këto, duhet me asi. Po mi tregu që ka mundësi këtu. Nëse angazhosh, nëse fokusor punën që e banë, ka mundësi me pas sukses. Është njeri, ta ka zonë që shka kalu në përpështisi, e nuk bëhën gjonat brenda natës. Që është është? Po du me punu shumë, angazhu, me punu 10 vjetë, 15 vjetë, e kërkush, po sa shkërës ta gjërat atë reja, nuk janë nga shumë për me sakrifiku 5 vjetë, 10 vjetë, për me mënë rezultat. Për kushtim, ja? Për kushtim, angazhim maksimal, shumë svita, shumë të loshe, adhe për me mujtë me pas diçka, po kretë va, mandi, po bjen depresion, jo, qyshe, a i boni, kjo i boni, ti kur ka, po ti, a i ka bo se ka punu, a 24 ore dhe flenë natën dhe shumë të përpun, a i ka shti shpine vetë, kjene vetë, krej qa ka, a i ka shti në kredi. Po. Për me boni biznes. Nuk shë ondra e për iPhone në matrijo, na? Po. A i shë ondra për punë. Kjo jo, po i vesh, me ndonë vesh ato që shumë u zhvillu, po. Që shme jesë për pare, po, ti shu që shqie i pjesë asaj, e? Që ti mundesh me përfitu, me mësu, me zhvillu, me fitu pare, ma ndi nesër, nëse i zotit, që e biznisin ta, nëse i të merë majdja mu kom pjesë, e vazhdojnë, i të shë karierë, me rogë matë mirë, këtë firmat ka nevojë, për njerës të mirë, po. Njerës të kvalitet. E ka nevojnë për... Ka nevojnë si oksigenin. E ka në zorë me majtë, po, mos i t'i gjenë. Ashtë shumë shtirë. Ka nevojnë, shi t'ja njësë mu zhvillu, mëre, ofër, vetë siguru me suksesin. A do këtë ty që e keq kuptojnë kur shohin diçka të mirë se tash me rrjetet që tha më herët që tash u bë shumë më lehtë me mësu. Po u bë më lehtë me mësu, u bë më lehtë edhe me pa, pa mësu hiç. Më do një rrjetet sociale jetë akshyrie të ndikuj. Çka ka bë? Një do akshyrie të jo kerrët, jo këto, jo parët, jo femnat, jo këto. Mm-hmm. Edhe po thuaj shumë bëj ato. Ti çaj jetu pa, thash nuk është çka ka bëj. Nuk i kanë rrah ti për overnight, mëna në natës nuk i kanë do dhe të zene. Më thonë, ti jetu e pa njërë në qëtash që është tu u fry, më thonë, ma thjesht, tu kalzu që ka bo, po me paskon të pjesë e rukëtimit ti, në ashta, së tu kishë do kështë po bëna i sen, ose së tu kishë do kështë punë e madhëve, që është tu kalzu tash, kur kështë di që është ka orderi që aty. Që kjo pëm do këtë mu është qa po ndodhë me këta njerë që s'kan përkushtim? Një sen shumë kritik që mëndaj shumë mirë që e qere këtë të emilirë, që njerës për mëndaj që kërjet kolaj e bon. Bot kjeri, kolaj shpet, bot saltaneti, ato, këto, po se vesën kërkur që shki bo, që shki mri, po tash ka mënyra në shumë angazhim, shumë përkushtim, po edhe mënyra tjera që bon. Po. E tash, njerës për preferoj ma brenda natës po bëhë, mande prap po bëjnë depresion, jës po bëhët, kjo ka, nësë kam, edhe mande jës për shra vetë në në këto, du me dalë jashtë, du me... Së di që amenojnë për jashtë? Mendojnë valonë, së di asonë që amenojnë, mendojnë që është ati i presin me lule, unë e di shumë prej shumë kompanive ku kom bajt trajnime, edhe ku kom bajt, se kom edhe një program që ofrej edhe konsulenca firmave, Indimojnë restrukturim, reorganizim, modelizim, sistematizim punëve, Aden, edhe kom shumë prej përvojës atun që ka plat njerës të cëtë kanë punu këtu, i kam pas me në tjashtë, edhe kur kem dalë jashtë, kam pas që së banë edhe ju në këthy, pra pa bënë me i po më rado në vazhdo, o kja ka blet, ka firma që si pranojnë mo, e nuk ka let, ka dikush për i natit, ma dhe si vjen i natit, nuk mundu zë më këthy mo këtu, hinë aty edhe ma fejla dhe, në sen tjetër që ka është, që ka pëndodhë që une që kësha lidhë jo vetë me rjetët sociale, po dhe me këta që i kem jashtë, dosha mirë që i kem adhe të orëtonë që unë jashtë, pejna i them shatësi, këtë Kosovë i them shatësi që vinë këto, shumë i ca vinë me kjeret mira, me asë i vade, atë të shmendojnë që që shkolla e kanë këto, atë jenë për dikon, kom shumë respekt, që një me karit ka bo, për dikon shumë një që kom shku atje, vetë jëmë shku për punë, realisht, edhe jëmë taku me da që ushtyshin kush mësë me pagu kafe, Allah. Shati që unë pi paguj. E këtu vjen, shatë me kjere, me asë. Me rentë, ha? Come on.
Të më ke di së më rënë si a i ka marë, po ka plët njerë që ka marë sukses, unë që kënohë se kur i shkëra ta njerë që kanë, ati se ta zborin ftyrën, se na i kemë pas, në imash për eki, dëzëmët njështë, po të ashtu falenderu angazhimit, punës të madhe që në t'i bo diaspora janë, edhe të angazhimit në shkolla, po mësojnë, po zhvillohënë, edhe me biznis po ndikojnë, atëherë vesh ja kanë ismu përmisu, të ashtë thojnë ata bojnë bëjet, kom di që bojnë bëjnë në emër shqiptarve, ty kur pikra asojnë me polakte, rumune, këta tjerës qonë. Qërë dështë? E bunë më di shumë mirë, se përpara nuk ka qenë ashtu. E ko do që, këta që i përmenda pak ma herët, jonë do që s'kam bojnë vend, asë tu, asë atje s'bojnë vend, edhe që ato, njeri, që ato këtë deshta me thonë, njeri sukses rëmë si këtu si atje, së mund me nale, do? Yeah. Si këtu, si atje, atë vishë atje ka pak ma letë, si atje vlerësot ma shumë. Me thonë, kur del jashtë, nësi i punëtor, që këtu ishe vlerësu pak ma pak, atje vlerësot ma shumë, dhe atje kishom hapsir mu zhvillu, mu bo kushe diqka. Të mire kemë këtë sena si shqiptar jashtë, dhe me thonë, individualisht jemi shumë të fortë. Aty këtu, shumë rollë. Edhe tashkanizmu mu shpeshtu, dhe me thonë, suksesi individuali i shqiptarë jashtë, po bashk nuk mujë me bo. Që të kje që e këshim pas? Që teamwork, që team building, që e përnë më gamë shumë. Sa ka nësë? Që e s'podi, që ka mundi me qenë kjo, ndërshëta është pjesë e kulturës, ndërshëta në që nga u ka imponu, ndërshëta së ka s'kam ponu me ne, ty fillu prej prendve, më ndë i shkollë, me në angazhuën, me në më bashku, që e kërë e dinë në Amerikë, së aja për rëndësis bashkimin, punimin në përshkolla. Bashpunimit, më ndëj, së aja për rëndësis public speaking. Me dojnë para publik, fëmija të na, ka komplekse, të na, me dojnë para kamerës, me dojnë para masës, i këputën komët. Qashtu është? Qashtu. E atje, e kanë të pifë minis, dojnë me recitu, me bojnë teatrë, e bojnë këtë na, s'ka si sende. Qashtu është, e kam djallin dhe djeqarë në New York, edhe i ka regullisht të recitalet që i thojnë, programe ndryshme dyherë, trijen vjet i kanë që dalin veshën, jo kostume, jo se anë, i kanë reshtat e vetë, aktrimi, do me thonë, janë shumë të shtymë, drejt që asoj që mësë me pas stage fright, mësë me pas, do me thonë, tremë për i publikës. E kanë, është ndërtim, është pjesë building block, është qënë fillim janë shtinë fëmijës, edhe një tjetër është që dush me konë ma ishë shënushëm, dush minimu tjerve. Do me thonë, nuk nisën për asaj që dush mu shty me tjerë shumë, ka dha si prindë dhe atje që do me thonë dojnë me bo alfa, gjithë shush me shty fëmijën, me mri majët me zërë, po përgjithsi është që mësojnë do me thonë mësë, dush me konë bashkëpunus. Qashtë, një pjesë e zërë, që ka është interesant o atje është me dhonë kontribut, me punu free. Po, normal. Të të nga kushlo, me punë ja bua edhe punat i mu, për një mujë ditë pa pare, ose unë se preferoj, dhe apet e kompenzoj, pa më ndoj, një praktikë, më njërë të që ti, kjo po më shudzon, po më bon kështu. Po, po, po. Qka ki buti për kontributi, mi dorë, mi mbledhë për logun. Hajde, po bëjt, për i gudvili, po mbledhëm tanë, për pasrëm lojën, kur shodhë, pasrëm lojën, pastru, si kam e pastru, unë se pastraj. Aden është pjesë e kulturës, është sen që në du të shumë se adhe në amë ndryshu, për me mujtë mu zhvillu. Edhe këtë pjesë e publikit, edhe këtë lidhen me pjesën e public speaking që kështë a lidhë në dërgjit, është të pjesë edhe dukimin familje. A ki pona, kur kemë qenë të vazhër, kur ki deshë të me fëmogli, shka jo ti ma i vogli, ti i vogli shukat. Tizdin, ti shukat, ti shukat, ti shukat, ti shukat, ti shukat, ti shuka, ti e ma e vogli, ka të matë vjetë, ka me folë, ma sporti e folë. Me rëndë me folë, ti kur zinë rëndi. Unë jëmë konë, unë jëmë ma e vogli në familje, kështë që e di këta first hand experience. Unë i madhë jam, po prapë, kem posë fida, ti shuka, ti s'ponë, ju ligje, atë folën për parë, ju ligje, dhe me, i zotë i shpisë folë, ma ndihëm të rëpë, ti zinë rëndi, i zotë me të hierarkia dhe të rëpë. Por fatë kesh, tash s'po respektohet hierarkia. Tash nuk s'po leksohet. Se inëm shumë tema, po... Po si me dalë pi ekstremit në ekstrem, po më doke. Ne heru u konë qatë shumë që i ka shukat. Shumë rakia, tash his, kur kush kërkon se respektan, as drejtorin, as prënorin, nëso prënori i firmës është njerë, njerëzor,
trajton mirë, trospekton, qaset mirë, hajtë se mirë, është, s'pa, o bërë bërë nëzdo mirë, bërë, që hami bëti. No, ka dalë janë izë me i shtash pelë, për masë po këshyren. Pus... se ka për juve, si apnin juve, mirë e yeah, po ka kur dikush i bërtet, e bërë atër, du me krypunën. Po dhe nuk kanë një rregull. Yeah. Me se qaj që po trajton mirë, po të respekton, po komunikon mirë, një njerëzore për ty, ta ka kryu hapsinë e komunikimit si familje tonë, dhe ti tash, ti mos me përfil, dhe ti take it for granted. Qashtë është? Ti pa marë si, ti mërë si, si të mërshendë, me ka e se mirë, kjus, ti bashkë dushme dhe mi japë ma shumë. Ja, dhe vlerën kurse ka. Ja, yeah, sakt. Kurse ka, ose atër dhe që kungu që akën ba. Bash. Eko. Denis, faleminderit shumë për kohën që keni nda, faleminderit shumë që keni pranu me qenë Marketingaholic, edhe ju dëshiroj sukses, edhe në trajnime, edhe në konventa, edhe shpresoj që edhe një libër tjetër, shumë shpejt, diçka në isen me menajment, këtë herë mundësisht. Po, faleminderit shumë dhe pejte, Piller, faleminderit për ftesë, është një mendë, dherë në asime, nda vlera me njëz, me dëgjust dhe me shikust, Alba Connected, dhe po si vjetë e kemë plan me librin e ri, se li kamu fokusun në negociata. Për negociata që na kemë nevoj që ato aftësi, që ato skills mi fitu, për në mujtë soma mirë me negociu me njerës, mos më ngut, më mendu pak, para se me marë vendimet gushme, dhe po besoj që është i domozdoshëm për ne. Shumë mirë pra sukses. Faleminderit, faleminderit shumë.